Musliman i t'i dali mëndje madhësia. Edhe musliman dhe musliman edhe mëndje madhë, jo. Po flasë se ka shumë unë deri këtu të tjem. Ka thonë profeti a.s. kër i shkoj njeri, kishte dëshirë të vishte bukur shumë, kishte pasuri, tolla shumë. Por kishte frikë se po të vishte bukur, mos u bënte mëndje madhë. Dhe i tha, oj dërguar i Zotit, e kam merak se i kam të mirat e Zotit, e kam merak që të vishem. Të vesh robat më të bukra, ti blej se kam mundësi. Po kam i frikë, i tha profeti, vol, qa frikë e ka? Tha, kam frikë sepse mos bëhem mëndje madhë, mos quhem mëndje madhë. Dhe profeti thot, fjalinë e famshme, inna Allahe gjemilun, ju hibbu gjemal. Zoti është i bukur dhe e donë të bukurën. Dhe i tha, o njëri, kush është mëndje madhësi? Që ne gjithë i bëjmë analizë, jemi mëndje madhë për jo. Tha, mëndje madhë është ai që refuzon të vërtetën dhe në vlecon tjerët. Që do thot, i shkon të i dhe i thu, besoje Zotin se ky univers ka një autor të madhë. I thu ti drejt për drejt, i miljard argumente që i kenë trupin të nga që i lizet neuronet e me radhë, janë argumente të pakontestueshme, miljard argumente që janë për Zotin, së mund vinë kurrë rasisht. I këthot mos më falë për Zotin se të zdu të të dëgjoj, ky është mendje madhi. E dyta, kush është mendje madhë në vlecon tjerët? Kush është ky, unë jam shumë më lartë. Kush është ky tjetëri, unë jam shumë më lartë. Gjithë janë më poshtë sa unë jam më i madhi, më i lartë. Gjithëve ky është mendje madhë. Thotë profeti, kush ka i grimë së mendje madhësie në zemër, synë gjenet. Do më kujdes, unë po